Mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton në YouTube, Jeto Shëndetshëm. Eliminoni të gjithë parazitët, barkun e fryrë dhe kilet e tepërta me një lukë të vetme nga kjo përzierje. Çdo kush ndëron që të ketë një trup perfekt, me këmbë të holla, bark të sheshtë dhe krah të tonifikuar. Ne sot do t'ju tregojmë se si të arrini të realizoni këtë qëllim tuajin, pa shpenzuar kohë në palestër, para për trajtime dobësimi dhe pa e privuar veten nga ushqimet tuaja të preferuara. Për të përgatitur këtë përzierje, ju duhen vetëm dy përbërës, limon dhe fara kia. Të dy këto produkte kanë vlera shumë të mëdha dhe kur kombinohen së bashku janë edhe më efikase. Përbërësit, një gotë me ujë, një lugë gjelle me fara kia, një lugë gjelle me lëngë limoni dhe një lugë gjelle me mjalt. Përgatitja. Vendosni farat e kijas në gotën me ujë dhe lërini të paktën një orë. Hiqini farat nga uji dhe përzijeni me përbërësit e tjerë. Hidheni përzierjen në mikser dhe përzijeni për pak sekonda. Konsumoni çdo mëngjes një lugë nga kjo përzierje me stomakun bosh. Mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton në YouTube Jeto Shëndetshëm.